të ndëruar. Ju falenderoj për pjesëmarrjen e juaj. Sot jemi të bukur këtu për një qëllim që kemi si obligim nga Presidenti i Republikës së Çamërisë zotëri Festim Lato. Sot jemi të bukur këtu në Dronas, duke e pasë ftesën e Presidentit për të na japë dhe për na uzuar për plotësu peticionin për Republikën e Çamërisë. Unë të du të falenderoj Generalin Gjim Kodra, i cili është edhe njerët koordinator për Kosovë, për Republikën e Çamërisë, edhe pashtu kryetar i Degës së Sendërojt për Republikën e Çamërisë. Ne, Dega e Dronasit për vësus të Republikës e Çamërisë, sot jemi të buar këto së bashku, që të fillojnë një peticion që na është dhënë si obligim të krymë. Në fakt, këj peticion me Republikën e Kosovës ka filluar ditë më parë, por ne duke u konsultuar me kryesinë e Degës së Republikës së Çamërisë në Dronas, siç është sekretari Milem Ademi, arkatari Ismet Bujupi dhe kryetari i Këshillit Drejtues Suleiman Halilaj, ne kemi marrë vendim që të shtym për sa ditë këtë aktivitet. Pse ka qenë qëllimi ta shtym pikërisht për sot? Sot është një ditë e rëndësishme për Kosovën, është 24 marsi, dita kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës hodhën bombat mbi kokat e ushtarëve të kasapit të Ballkanit të Miloševićit. Andaj besoj që është një ditë e rëndësishme sepse pikërisht sot fillon edhe peticioni për Republikën e Çamërisë. Unë si kryetari i Degës ju falenderoj për pjesëmarrje, pres angazhimin tuaj maksimal që të arrijmë plasimin e një numër të madh të këtyre peticionëve që do të jenë në shërbim të Republikës së Çamërisë. Si mosafir që kemi nga Dega Bashkëpunuese e Skënderajt, ja fjalën Rizë Salit. Unë i përshëndes të gjithë, me veçanti përshëndes Avdush Cakën, i cili në këtë vend e ka marrë si obligim edhe punë për iniciativën që të bëjnë apër peticionin e Republikës së Çamërisë në krye me festim të latën. Përshëndes edhe këtu nga komuna e Dronasit, të cilën jena sot këtu edhe fillon peticioni për mbushjen obligime tona për Republikën e Çamërisë. Edhe njëherë ju përshëndes të gjithëve në krye me Generalin Gjim Kodra këtu që jemi. Kaq. Atëherë, ne desha të njoftoj se për shkak se është një fillim i nënshkrimit të një peticioni, ne nuk kemi njoftuar të gjithë antarët e degës tonë që varjojnë ndikun mbi 200 persona, por kemi ftuar vetëm kryesinë dhe disa antarë të Këshillit Drejtues, me të cilët do të njoftohen me këtë rast për peticionet dhe do të bashkëpunojnë me antarët tonë që të plotësojnë këto antarë. Dërsa fjalën e jap edhe sekretarit të Degës së Dronasit, Degë përfaqësuese e Republikës së Çamërisë, zotëri Milem Ademit. Pranëshmit dhe gjithë bashkëvendastëmi dhe bashkëqytetarët të cilët do të bashkangjiten kësaj peticioni. Njëherit e përshëndes edhe presidentin Festim Lato, inshallah ju uroj punë të mbarë dhe sukseset më të ishme. Na që nga sot fillojnë na peticionin, kështu që i ftoj edhe gjithë qytetarët në bashkangjiten në njërë sa më masive. Faleminderit. Unë dua t'jap fjalën edhe arkatarit të Degës, zotëri Ismet Bujupit, Basit Ismet, i cili gjithëherë ka qenë aktiv në bashkëpunim me Degën dhe me Degë tjera të Republikës së Çamërisë. Për një fjalë rasti, përshëndetje. Faleminderit kryetar. Ju përshëndes të gjithëve këtu që jeni keni orë, keni gjithë kohë. Përshëndes Generalin Gjim Kodra, me gjithat bagazh që ka pasë peshi fëmi e deri tash në kry shkoqet punëve këmëtare. Përshëndes edhe Presidentin Festim Lato me kryesinë e tina, me ministrat që i ka. Besoj që kemë me punu, asë so kemë me pasë mundësi për peticionin Rëftë Republika Çamërisë, Rëftë Festim Lato. Atëherë nëse do një dikush edhe ju
me marë fjallën, jeni të lirë. Nëse nuk ka dikush që ka dëshirë të debatojë se diskutojë në saj qërtja, se në dhe përshëndetje, ne mund të fillojme edhe me... Ose me bërë nëj pyjtje. Nëj pyjtje, nëj... Përshëndina e me vëllëgjumë që janë mesin tuaj, edhe gjithë iniciativë apo sensibilizim për qëshën shqiptare, është në dy mesin mëve, jemi ishtë publi vetë që jemi të kufizun kateron të kufive me popullësi shqiptare, dhe besoj që kjo qështje duhet të marë fund dhe kua shqiptare ka orë dhe për pranvera shqiptare, si shpithojnë ditë sëtë. Atër përfëllojnë me plëcimin e peticionë. Pikrisht në sheshin Femi dhe Gjev Vladrusi, ku tani po fillojnë të nënshkrujnë peticionet për Republikën e Qarmeris edhe në qytetin e në komunën e Drenasit. Sot kemi dalë këtu në shesh që të fillojnë aktivitetin ton për nënshkrimin e peticionet për Republikën e Qarmeris me presidentin Zotri Festim Lato. Një sot, pra është një ditë e veçantë për Kosovën, është dita e bombardimeve të NATO-s në Serbi dhe është një lloj dite e cila pikërisht filloi edhe çlirimi i Kosovës, por ne sot e kemi zgjedhur që këtë ditë të fillojmë edhe me peticionet për Republikën e Qarmerisë. Ne së bashku me kryesinë e degës së Drenasit, degë përfaqësuese e Republikës së Qarmerisë, që nga sot do të fillojmë aktivitetin tonë dhe do të angazhohemi maksimalisht që të realizojmë këtë obligim që na ka dhënë Zotri Presidenti Festim Lato. Ne tash do të fillojmë edhe me nënshkrimin e peticionit nga qytetarët e komunës së Drenasit. Unë si kryetar kërkoj nga Këshilli Drejtues dhe nga kryesia se të angazhohen maksimalisht që të përfundojmë këtë peticion me sukses. Dhe që ky peticion të arrijë sukseset e veta për Republikën e Qarmerisë. Këtu ne kemi edhe General Gjenkodrin, koordinatorin për Kosovë dhe njerët kryetar i degës së Skendi i Rajt dhe sekretarin Riza Sali. Mes bashku, pra jemi në bashkëpunim dhe do të punojmë maksimalisht që të realizojmë këtë qëllim tonë dhe këtë obligim të presidentit. Urime, zotri president, rrotë Republika Qarmerisë. Ju faleminderit. Oh, they're used to it.